mënyra se si festohen Pashkët ka ndryshuar me kalimin e viteve. Duke qenë se kjo ditë vjen në një fundjavë, shumica e njerëzve kërkojnë alternativa të ndryshme për ta festuar, siç është dreka apo shëtitjet me familjarët. Por meqense klima nuk ka qenë shumë e favorshme për të dalë në natyrë, këtë vit janë qendra tregtare ato që po përgatiten për të pritur më shumë njerëz. Në vitet e fundit kur simbolika fetare ka marrë më shumë vlerë, ajo është gjetur dhe si mënyrë për të ofruar zbavitje. Kështu në këtë hipermarket oferta dhe surprizat lidhen pikërisht me vezën e Pashkëve. Ndërsa menaxherët kanë kuptuar se fëmijët janë ata që edhe pse më të vegjlit, orientojnë destinacionet e familjeve. Shembulli vjen nga konat në City Park, ku të shtunën në orën 18 është parashikuar që të hapet një vezë gigante 30 kg prej çokollate, e si që do tradita e vezës, nga brendia e saj do të dali dhurata për fëmijët. Simboli i ditës së Pashkëve është veza dhe ne për këtë kemi menduar të sjellim një vezë gigante për 30 kg me përbërje çokollate e cila ka mjaft dhurata brenda dhe do të shpëndahet fëmijëve ditën e shtunë në orën 18 këtu në Kona Diper. Ndërsa truku i menduar për të kënaqur edhe pjesën tjetër të familjes, është shorteu ku do të fitojnë kupona me shuma të ndryshme për të shpenzuar dhe dhurata konkrete.